Lidhur me deklaratën e Ramës që KFOR duhet të marrë në kontroll veriun e Kosovës, deklaratë kjo ngjashme me ato të presidentit serbis Aleksandar Vučić solli reagimin dhe akuzat forta nga ish kryeministri Sali Berisha. Sipas tij, Rama është bashkëpunëtor me Vučićin në skenarin e parapërgatitur për aktin terrorist në banjës së veçanit. Antikushtetuese dhe fyese, kështu e ka cilësuar kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi vendimarrjen e mazhorancës në konferencën e kryetarëve, e cila nuk dha konsensus për dy komisionet e timore të kërkuara nga opozita. Sipas Bardhit, të dhënat e verifikimit nga KLSH kanë treguar që jo vetëm kemi të bëjmë me kontrata dhe vlera abuzive, por me pagesa e shërbime qytetarë duke përfitojnë. Bardhi foli edhe për të dhënat e sistemit TIMS, ku tha se shqetësimet nuk kanë ardhur vetëm nga opozita, por edhe nga ambasadë SBA-ve. Një 35-vjeçare shqiptare, Klodiana Vefa, është vrarë në rrugë me tre plumba në provincën Castel Fiorentino të Firenzës në Itali. Dëshimet fokusohen tek burri i saj, me të cilin ishte duke u divorcuar dhe nuk jetonin më bashkë. 35-vjeçaria, e cila jetonte prej shumë vitesh në Itali, ishte kamariere në një restorant të zonës. Burri dyshohet se shkoi tek shtëpia ku gruaja jetonte me një djalë 17-vjeçar dhe një vajzë 14-vjeçare. Gruaja doli jashtë për të folur me të dhe pikërisht në trotuar, ajo u qellua 3 herë nga një armë zjarri. Milena Dojçiç ka pranuar se ka qenë në fshatin banjës së veçanit më 24 shtator dhe se i ka bërë të gjitha përgatitjet logjistike për ngjarjet asaj dite. Ai ka bërë këtë deklaratë përmes një letre të lexuar nga avokati i tij Goran Petronijević për publiku nga Beogradi. Arsye e kthimit tonë ishte inkurajimi i serbëve popullit të asaj zone për të rezistuar terrorit të regjimit Kurtit, duke mbrojtur njerëzit tanë që çdo ditë i ekspozon atij terrori, ka thënë ai, duke i referuar kryeministit të Kosovës Albin Kurti. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një intervistë për televizionin kombëtar spanjoll TV Espanjol ka thënë se në kryetari listës serbe Mila Radojičić ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë. Radojičić nuk dëshiron ta dëmtojë më te listën serbe, ka thënë Vučić. Ai theksoi se listën serbe është si luftëtarë të lirisë dhe se të gjithë serbët që jetojnë në Kosovë mendojnë të njëjtën gjë. Sulmi terrorist 24 shtatorit nuk është duke e bindur Bashkimin Evropian që të marrin masa ndëshkuese ndaj Serbisë. Zëdhënësi BE-s Peter Stano ka thënë se BE-ja po pret të kryejë hetimet e plota para se të ndërmarrë ndonjë masë. Duhet ta përsërisë qartë pozitën e BE-s për atë që ndodhi të dielën. Ky është sulm terrorist, ai duhet hetohet e përgjegjësit duhet të sillen para drejtësisë. Të gjithë ata që janë të përfshirë apo që mund, janë të obliguar të bashkëpunojnë në mënyrë që të sigurohet që ky sulm të hetohet plotësisht dhe ata që e kanë planifikuar, që e kanë ekzekutuar apo që ishin prapë të sillen para drejtësisë. Të pozicion BE-ja ka përsëritur disa herë, ka thënë Stano.